parë është e pa mundur të themi në këtë fazë. Ja një sërë qështjes në fakt që priten të ketë një vendim në gjykatën kushtetuese për shkak të shtyrjes në kohë, për shkak ngërçit të krijuar me këtë gjykatë, kujtojmë shumë mirë të gjithë, çështje që kanë të bëjnë me momente kyçe të situatës politike apo të raportit të ndarjes së pushteteve në vendin tonë. Ky vendim që ka të bëjë me këtë çështje, ju e thatë, nuk është se ka surpriza, por gjithsesi është një nga vendimet e rëndësishme që fillon të sqarojë disa problematika që kanë të bëjnë me përplasjen e kompetencave të tjera të tjerë. Pasi të shohim arsyetimin, e them këtë pas çdo pyetjeje. Pa diskutim. Ky vendim është një vendim i rëndësishëm, sepse kushtetuta ndrohet në vendin tonë, është treguar që është ndryuar shumë thjesht, por normalisht kushtetuta ndrohet shumë më vështirë, prandaj është organi që është në majën e hierarkisë së normave dhe përshtatja e normave kushtetuese me zhvillimet e kohës bëhet pikërisht nga gjykatat supreme ose gjykatat kushtetuese të shteteve përkatëse. Mund të kujtojmë për shembull vendimin në 1803-shit në SBA, Marbury vs Madison, ku edhe aty kishte një konflikt pikërisht për emërimin e një gjyqtari nga presidenti, i presidenti SBA-ve, dhe aty gjykata supreme e SBA-ve vendosi një normë që ishte kontrolli, apo një hierarki norme të tjera, pra është vendim shumë i famshëm dhe pikërisht ishte për një çështje emërimi. Pra sigurisht që ky vendim do jetë një vendim i rëndësishëm për praktikën tonë institucionale. Shpresojmë që do jetë një vendim që do qartësojë më tej në pjesën e tjera sutuese, do qartësojë më tej dhe nuk do lejë shtigje për keqkuptime, për interpretime. Pra shpresojmë që gjykata kushtetuese do shkojë deri në fund të arsyetimit duke mos lënë gjëra të pasqaruara ose të paqartësuara. Dhe sigurisht që vendimet e tjera do të kontribuojnë pikërisht në këtë qartësim, pasi kushtetuta jonë duke qenë kaq e re, por e ndryshuar kaq shpesh. Duhet kujtojmë që kushtetuta amerikane është ndryshuar shumë pak në 230-240 vjet sa është bërë, domethënë ka vetëm shumë pak 10-15 amendamente diçka e tillë, domethënë shtesa është shumë pak e ndryshuar. Kushtetuta jonë në që nga 98 apo themi në 23 vjet është ndryshuar te masa dhe është ndryshuar ato pika që kanë prekur dhe hierarkinë ose themi atë funksionin balancues të pushteteve mes njëri tjetrit. Ndryshimet që janë bërë për shembull në mënyrën e caktimit të presidentit, duke hequr shumicën e cilësuar e të tjera, pa duke bërë ndryshime në sistemet zgjedhore.